Ty të paqim sa malet edhe na rofsh për jetë. Sepse edhe qecin na i ruan, edhe shtëpit na i shpëton nga zjarri. Edhe bagëtim po na i shtane, na i shumane. Edhe fëmijët qeshin edhe këndojnë kur vjen zatrote. Po, ato që thua për fshatin nuk janë hiç fare të vërteta. Ne as nuk kemi parë, as nuk kemi dëgjuar të shkoj këtej në njëri i kuqa, komunist, ashtu si që qua zatrote. Pa shiko se mos t'kanë gënyër, Sali e Fendi, edhe na merë me qafë kocë kote fshatin, që të dojë të ndërona i shumë, zotrin tënde.